Bismillah, wassalatu wassalamu rasulillah. Falëndërimet Allahut azza wa jall, salavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Porosia e radhës profetike nga cikli i ligjëratave perëndimore të pejgamberit është porosia e cila ka të bëjë në lidhje me atë që se kam pas namazit të lekës sot, pra në lidhje me sprovat dhe se ato janë sipas besimit, varësisht sa shkalla e besimit, aq edhe është edhe fortë anë sprovat dhe fatkeqësia. Porosia e trekës ke apo porosia nga Sa'd ibn Waqqas, kurse sot nga Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, i cili thot: "Dakhaltu 'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam", hyra një ditë e vizitova pejgamberin Allahu azza wa jall. Edhe thot: "Fa wada'tu yadi 'alayhi", e vendosa dorën e tij, dorën time tek ai. Edhe fa wajadtu harrahu bayna yadayya, thot e kishte trupin e nxehtë shumë sa që vreta nxehtësia dhe tek dora ime. Thot fekultu ja Rasulullah, i thash o i dërguar i Allahut, ma shad dhe halej, qka është kjo nxehtësia e trupit, qka është kjo që po e vrej une? Ata i tha pejgamberi sallam, inna ke dhalik, kushtu është puna jonë o Sa'd ibn Waqqas, puna pejgamberve. Thot ju dha'afu lana el bela, o ju dha'afu lana el ajra, neve na rëndohen fatkeqësit, sprovat na vinë të shumë të ronda, por për mes tyre na shumë fishohet shpëtimi Allah të zogjel, që aludon që pejgamberët janë njerëz më sprovum, por ta dish që sa do që sprova shumë e rond, aludon në besimin ton inshallah të fortë, dhe aludon që ty të pret nëse bon sabër dhe të i kalon fatkeqësin shpëtimi më i masit të tjerë. Kultu ja Rasulullah, i dërguar i Allahut, ajo nëse është të bela, kush për njerëzve o pejgamberi i Zotit sprovat më së shumti? Edhe kjo edukatë, pra me dërguani e Zotit nuk e thirrën në emër, por ja Rasulullah, i dërguar i Allahut. Ata tha pejgamberin el anbiya, pejgamberët janë njerëzit më sprovuar. Tha kultu ja Rasulullah, i dërguar i Allahut, pastaj kush vjen me radhë? Thumma men, qala thumma salihun, pastaj njerëzit e mirë, devotshëm, sinqert, ata që jesin rrugën e rrugës së pejgamberëve, e ndjekin mesazhin e Allahut azza wa jall, edhe kështu më radh. Pastaj e merr një shembull pejgamberi selam, in kana ahaduhum la yubtala bil faqr, ka për tyre që sprovohet me varfëri, hatta ma yajidu ahaduhum ila al aba'ata yuhawiha, sa që çash varfëri e rond nuk ka asgjë tjetër pos një pelerinë që e çet tek trupi i tij për ta mbuluar avretin e tij. O in kana ahaduhum la yafrahu bil bala kama yafrahu ahadukum bil rakha, se ka prej muslimanëve të atill devot shumë të mirë, sinqert, që gëzohen kur Allahu i sprovon me ndonjë fatkeqësi, sikur që gëzohet dikush prej juve kur është në mirëqenje, kur e godet një mirë, një begati. Porosi nga kjo hadith ka shumë. E para është vizitat e ndërsjellta që ja bonin sahabët pejgamberit Allahut. Gjithashtu duhet nxënësi, edhe ne duhemi që t'i vizitojmë ata që ne kanë bërë diçka mirë, ne kanë mësuar diçka, edhe kështu më radh. Pra shkëmbimi i vizitave, mos ta harrojmë një tjetrin. Ta vizitojmë, kase kjo e shton dashurinë dhe afilitetin. Pastaj për edukatës është shprehja e dashurisë. Kur e vendosi dorën e tij tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe porosia e radhës është që kur e pa trupin e tij nxehtë, i tha ja Rasulullah, çka po ankon? Interesimi për Allahun, për mësuesin, për atë që ta mëson hajrin, mos ka ndonjë nevojë që mund mja kryen ndonjë shërbim, çka po e mundon, mos ka ndonjë problem, edhe kështu me radhë. Atëre i dërguar e Allahut nga edukata e tij tregoi që kjo që po e vren dhe po e sheh është prej sprovave që Allahu azza wa jalla ia dërgon pejgamberëve, për shkak se imani është një pejgamber më i madh se njerëzit. E radhës është nuk ka njeri besimtar me iman që sprovohet më së shumti, domethënë para pejgamberëve të Zotit. Ata janë të parë, pastaj vijnë njerëzit e devotshëm. E pastaj e pyeti, pra kush pas pejgamberëve, pastaj tha njerëzit, pra e mirë, besimtarët e devotshëm. Sa që pejgamberi sa më ilustroi në fund me një shembull që ka me pas pi muslimanëve, jo namazli, me Kur'an, me sunet, që shumë kanë mos provu me varfëni. Pra kjo është prej shenjeve të pejgamberëllokut që Allah e ka lajmëruar për të ardhmen. Thotë, qatë shumë varfëri, leqës ka më pas më ngërë bukë, por
asë robes ka me pas vetëm një pelerin që e hedhë në trupin e ti me imbilu pra avretet e ti. Edhe porosia a fundit, thët ka me pas edhe fi muslimanëve që ka më gëzu me fatkesin që e ka godit me sprovën, si kurse që zgëzohet dukush kur e godet një begati e mirë. Që e ludon që muslimani gëzohet kur Allahu e sprovën, se e din që Allahu e dënë, se e din që Allahu dëshirën me e falë gjunat për me sprovës, edhe kështë të maradë. Pra ka qenë traditët parëve tonë që ju në marakos nëse nuk u sprovu një kod gjatë, edhe ju në gëzu kur ju në sprovu. Si kurse është rasti i Abdullah ibn Mesudit ku, dhe më thonë Palestinë e dërgoj pejgamberi selam, njëherë e dërgoj në Damask, pasaj Palestinë, edhe në fund i erë koleras muja dhe tha mirë se erë dhe ovdekja edhe kështu më rallë fjallet të fundit që i cekëm në gjumon në hylpën e kalumen. E lusë Allahun që të nabaj për të dëvëshme, të nabaj për i pasuzve të pejgamberve, edhe të në forsoj në sfrova fatkecija dhe të në falë gjëna për mështere. Zotë e di më smiri, walhamdulillahi, rabbil alamin.